Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Resulillah. Të ndëruar, assalamu alaikum wa rahmatullah. Po takojmë edhe sot me një meditim të radhës nga sura Al-Anbiya. Dhe sot mendoj që të ndalem të ajeti 35 i surës Al-Anbiya. Një ajet ku Allahu xhallahu ala përmend disa rregulla të rëndësishme që duhet i kuptojmë në jetën tonë. Allahu xhallahu ala thot kullu nafsin dha'iqatul maut. O në blukun bi shërri o lëkheri fitna, thumë me ila të rgjaun. Në fillim të këtë ajeti, Allahu thot, gjdo nefs, gjdo krijes, gjdo gjallis, gjdo gjë që frimon, në të ashtu jo mdekja. Ne ju sprovojmë me të keqe dhe me të mirë, e pastaj të kënilës këthejnë. Allahu xhallahu ala një realitet të rëndësishëm të kësaj dunjë e një legjë nga ligjit më të rëndësishme, e kam përshtjellur me dy realitete tjera që në ndihmojnë me kuptu këtë që është në mes. Dhe këtu prapë shikoje kujdes në Allahot me të bëjë gjithë të qarta, vazhdimisht, si ku që kemi cikë, për cjellë kujdesin në Allahot ndaj të që gjithë mund të kishtë të qartë mesajnë e ti. Kullu nefsin dhe i këtul mëhtë, të gjithë kemi me shi u vdekin, dhe të jetë është e shkurtë. Sa do që zgjatë, sa do që në duke dhe vëndë me vite, e kështë më ratë, prapë e ka një fund. Dhe gjithë fund në kuptën se është e shkurëtër ajo që është para këti fundi. Allah na pregadit që kështë të kuptëm jetën. E qëfar ka brenda kësa jetës? Fundi sa është vdekja. Fundi sa është dalën nga këtë dunja. Mirë, e qëka ka para kësaj? Allah u thotë, me ju sprovojmë me të keqë dhe me të mirë, me të pakëndshme dhe me të këndshme. Sprova është ligje Allahu xhallahu ala, të gjithë sprovojme. Mirë, po ne zakonisht fjallën sprov, po sa dëgjojmë, gjithë mund e ndëlidhe me fatkeci, me gjithë pa këndshme. Ndërsa, kur bie fjalla për gjithë të këndshme, atyru a ja për mja emrin, në mund begati dhe mirësi. Po, kështu janë gjërat, dire sa nuk arin të kënjëriu. Mirë, po kur arin të kënjëriu gjërat, atëherë marin tjetër trajtim. Allahu xhallahu ala ka kërkuar nga ne që ne në çdo situatë të jemi rob të tij. Gjithmonë. Pavarësisht a jemi në situata të këndshme apo në situata të pakëndshme. Në situata të mira apo në situata të vështira. Duhet të jemi rob të Allahu xhallahu ala. Reagimi jon në gjitha këto situata duhet të jetë reagimi i robit mirë. Duhet të jetë reagimi i njerëz devotshëm. Pavarësisht çka vije. E nuk duhet që të kemi reagim selektiv. Kur vije mira, reagojmë si rob, jemi të gëzuar. Kur vije vështira ose pa këndshme, reagojmë si, domthonë, të pakënaqshëm me caktimin e kësaj mëre. Dhe Allahu po thot, edhe mira, edhe vështira, edhe këndshme, edhe pa këndshme, të shkurtën, ndërsa u jeni në provim. Andaj edhe ai që ka shëndet është në sprov, edhe ai që ka smundje është në sprov, edhe ai që ka pasuri është në sprov, edhe ai që është në varfëri është në sprov. Edhe ai që është në pozitë është në sprov, edhe ai që nuk ka pozitë është në sprov, të gjithë jemi në sprov. Dhe Allahu pasaj na e kujton një gjë tjetër vim, u elina të rëgjohën, teknikën i mukësi. Më thonë, shikaj këto dy realiteti ka qëtë bukura që kanë rrëthuar këtë legjë. Jeta është shkurt, adhe i mosu shqetsoni, mosu ngarkoni, asë mosu habitni, e asë mosu mashtroni. Asë mosu shqetso, e asë mësu nga zle shumë, asë mësu mërzit, e asë mësu gëzo shumë, nga se edhe kjo edhe ja përfundon. Ndërso ju jeni problem, ju jeni problem, edhe kër jeni mirë, edhe kër nuk jeni mirë, jeni problem. Dhe rezultat në primit, Allah dhe teknikën e mu këthi me marë. Ne këtu ndu një kemi arë, të japim provime, krejt që ka në ndonë këtë bë një. Edhe e mira, edhe e keqja, janë pjesë e këtij provimi. Ne e kemi Allahu udhëzimet e mjaftueshme që të reagojmë në çdo situatë si rob të Allahut xhallahu xhelalu. Dhe Islami është fe e përkryer, na ka mësuar si të reagojmë në gëzim dhe si të reagojmë në pikëllim. Na ka mësuar si të reagojmë kur jemi në varfëni edhe si të reagojmë kur jemi në pasuri. Çdo situatë kemi udhëzime, mirëpo ai njëmë këto udhëzime. E këtu du të mundohem me një të mirë të ndërruar.
a reagojmë ne mbi bazën e mësimeve, apo reagojmë ne mbi bazën e tekeve tona, disponimit ton, gjendjes ton, e kështë më radhë. Do të me di se po reagojmë. A ke reagu në bazë të librit, që ekip për të tyrë me mësu, apo ke reagu në bazë të tekeve tuja, apo të them, disponimit të në kështë më radhë. Bi qëfar bazë dërtojtë reagimi jonë. Si po reagojmë. Dhe këtu dhe në shesh rëndësia dijes, e dijes dhe dijes. Sa më atë për të mësojmë, të interesojmë, të marim pjesë një gjëratë, të lezojmë, që gjithë mund të mësojmë si të reagojmë. Shemë në këtë e kejë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Ka se kur këthejme të kalavë që e legjalu, për të gjitha këtu këna e më përgjitë. Për me dëni për shemë dhe Allahu kur thotë në Kur'an, u le tus e lu në jehu me idhin anin naim. A ditë, gjithësësi, pa pik më dyshje, keni me u pytë, keni me marën logari për begatin, që ka për begatin. E Ebu Bekri, radiallahu ta'ala, në kurpin të ujtë ftoft freskët në vapë të madhe, ndodhte me i rrjedhë lotët. E i thonin, pse po qantër? Thonë të edhe kjo gurt ujë që tash po ma knaqë dhe vadi shpirtin, është pjesë e provimit që para latë këne me do në logari. A kam qenë mirë njës, apo s'kam qenë mirë njës? A kam qenë falendëruas, apo s'kam qenë falendëruas? Kjo nuk duhet me nashkaktu panikë. Kjo nuk duhet me nashkaktu, do të thotë një lloj tash më vezvese, tash begatit. Jo, knaqo, gëzohu, shfryzoj begatit, sa të ki mundësi? Mirë po. Sikur ka dosh Allah xhallahu ala. Ti jemi falendëruas. Apo nashtohet falendërimi, sa po nashtohet begatit? Apo nashtohet adhurimi dhe dëvëshmëria, sa po nashtohet mirësit? E kjo jetë në e kujton që ti me të kujdeshëm. Nga se, në gjitho situatë, duhet të këthejme të kalohë gjellë uala në dunja, nga se këna më kujtë ka i në ahiret. Këthau të kalohu kuri i gëzuar, dhe këthau të kalohu kuri i pikluar. Këthau të kalohu kuri i pasur, dhe këthau të kalohu kuri i varfur. Këthau të kalohu kuri i shëndash, dhe këthau të kalohu kuri i smur. Nëse gjithë mund të kalohu këthejhesh, Fimit i vazhdueshëm tek Allahu xhallahu ole, me adhurim dhe nështrim dhe përmendje të vazhdueshme, duke ndjekur rrugën e Allahu xhallahu ole në këtë dunjë, kthimit i vazhdueshëm tek Allahu në këtë dunjë garanton kthim faqebar nesër tek ai ditën e gjykimit dhe dalje të sigurt para ti me dhon llogarin ditën e takimit me të. Ky është epilogu i jetës sonë. Dhe këtë jet është përfshi tër storia jetës sonë. Krejt jeta është kështu. Jeta është e shkurtër, mos u habit e mos u mashtra. Je në sprov dhe së shpejti kime dal me e lezu rezultatin e provimit tënë. Lësë Allah që timin nga ta që kanë kaluar. Ndaj, kjo jetë me të vërtit, sunë në bia, pas asaj që kemi përmendin me tani, duke vëllua nga ta kimi parë, nga se këto meditimi janë të ndëlirën e me tjetërën, vjen si një rëdoj të jetë interesante dhe e rëndësishme e asoj që kemi dajtuar dhe në më tani. Andalës Allah në manuar që në gjithë situatë në këtë dunja, ti këthejmë i Allah të varë e këtale. Gjithë mund ka ahitime të këthyrë, gjithë mund. Mos të ketë as knaci e as vështërsi që në lërgën nga zotë të varë e këtale. Mos të ketë as pozit, as ka të qofë në këtë dunja që në lërgën nga Allah gjellëvar. Për kundra zi, begatit në bëjnë më afer më Allah gjellëvar, në bëjnë më mirë njës, të kthejmë më shumë ka Allah xhallahu ala, por edhe sprovat në kuptim të fatkeqësive dhe punëve të pakëndshme, gjithashtu në lidhje me Allah xhallahu ala. Andaj kënë kupton se sa më tepër shuzim begati, aq më afër Allah do të jemi. Dhe kënë kupton gjithashtu se duhet të jemi gjithmonë në shtim më sipër, nga se gjithmonë jemi në shfrytëzim më sipër. Këto dyja janë shumë të ndërlidhura mes vetë. A jemi kështu? Mbete që çdo kush tashmë pas këtij ajeti të mediton për gjendjen e tij dhe për udhëtimin e tij dhe për daljen nesër për Allahu xhallahu ala. Allahu na mëson llogaritje të lehtë dhe na mëson që dalim për di faqe bardh. E për çin kështu na mëson këtë dunjë që ti mi ka ai vazhdimisht të kthyer me zemrat tona fillimisht e pastaj edhe me gjuhët dhe veprat tona. Zoti ruaj. Asalamu alaykum.